prill 2019, Kontakt filloi fazën e dytë të projektit Mangalem 21 te Kalidemi. 131 njësite objekteve A6, A7 dhe A8 janë sot 75% të shitura. Suksesi që u garantuan nga përmbushja në kohë e afatave të ndërtimit kishte pjesë të tij edhe vizitën në kompleks në tetor të 2019 të studios së arkitekturës OMA me qendër në Rotterdam, Holland. Sot klientët kanë hyrë në vanesa si dhe kanë filluar të zhvillojnë bizneset e tyre, ndërkohë që Kontakt përfundon sistemimet e jashtme. Puna vazhdon tek ne duke mirëpritur banorët e rinj për fazat në zhvillim.